60, kur unë nisa në moshën 6 vjeç shkollën fillore. Dhe në kur më ftu në shkollë, shkova një 2 javë, pastaj ato komisionet që ishin atëherë që vlerësonin, si të them, pjekurinë psikofizike dhe zhvillimit të fëmijës. Nështë nga që isha shumë i vogël, nështë nga që isha shumë të ligë. Kanë herë mendoja, nështë nga që më ka vdekë babaj, nuk do të më marrin në shkollë, dhe më këthynë, më refuzurë. Ne janë një nënja një mujë, ashtu, pas një mujë, kam gullat shkoja në shkollë. Dhe me rezervat më do më priti mësusi. Qoftë nga shëndeti, që ku diun, mirë po, që në provat e para, që në dëtyrat e para u dalova në klasë dhe ai pas një muaj tjetër që kisha ndjekë mësimet e për një mendësej këtë fakt të më regjistraj në ditarë dhe në shkodë. Kjo është mësusi imi parë, Habib Qelaj nga Kisnarika. Në fillim hezitoj të më pranante në klasën e parë një 2-3 javë, po pastaj më pranej edhe 4 vjetë reshtë kam shumë. Dhe në qëpëson kam në gjurë në herë në atë moshtë minis, klasë 2 të 3, se që është poezia, unë mënyrë indirekte kam marrë vesh të mësu si atë herë shkru të poezia. Dhe bëtën të në zëri, në jetën në re, në plëtë në pista, dhe prova e parë për shkru poezia ka qenë të imitoj mësu si në tim. Po, e vërtita është një mësu si në pranë, një mësu si ashpër, rigoroz, po i dashën gjithësësi. Unë gjithë ka mund të bëjmë këtë botë. Po në kur nuk mund të bëj Habibin fëmi që t'jam sej alfabetin e shqipës. Ky ma kam su alfabetin e shqipës. Gazetari, poeti dhe prozatori Adem Gashi, me veprën e ti, la dëshmin e pasionit ndaj artit të fjales. Me poetin, prozatorin, eseistin, publicistin Adem Gashi, kam pasur fatin që t'njëm qërën vitet të dhejta, atë kohë nësha student në Universitetin e Prishtinës, ndërka që ajë punon të ndetyre në lektorit në radio-televizionin e Prishtinës atëherë. Dhe kontaktet e para me ta është interesanti, kemi pasur në Teatrin e Poezis Sofra, ku bëj dramatizimi i vargjeve të Ismail Kadares, Ali Podrimes, Mirgjeni dhe shkrimtarve tjerë. Bile bëj pikrish në bibliotekën komtare, ka qenë një amfiteatr i vogël i themine, ku në mes recitonin aktorët, dërsa për rreth ishëm të ullur ne. Dhe në fund, pas përfundimit e shfaqës, bëj një bashkëbisedim. Ato e këm pa lirat e lartat të komunikimit dhe të njohjes letërsis nga Adem Gashi. Pastaj e këm njohët ma shumë edhe për me skrimi, për me zvaqë. Mund të themi lirisht që në vitet e dhejta Ademi e pat marrë edhe epitetin e poetit konkurse, për arsye se konkurset letrare atëherë anonime që mbashin qoftë nga Rilindja, Zeri, Bota e Re, do të thotë ishte e pa mundë ndo një konkurs po të mos figurante si fituse dhe emri Adem Gashit. Do të thotë qysh atëherë ka shpërfaq talentin e ti në fushën e poezisë dhe lirësh mund të them që është një nga poetet më të mirë të letërsisë bashkohore. Sigurisht njës të fushës dhe të flasin ma me kompetencë për të, po ai ka qenë edhe njës shumë i mirë i gegnishtës, dhe të të ka dhe libra në gegnisht, një për i tyre është për kryeshpendin, që unë kum pas fatin të bëj një vlerësim kër është bërë promovimi librit në Rrugovë. Me Adem Gashin kemi një njohje shumë të gjatë, mase njemi këtu 30 gjetë më parë, nga mungon është e vërtet në radhë parë si njëri, si mik, po sigurisht edhe si një krijues krejtësisht i veçantë i letërsisë bashkohore shqipe, dhe unë besoj që për Adem Gashin nuk duhet të flitet, për Adem Gashin duhet të thuhet. Dhe në këtë rast unë po provoj të them se ato të fundit duhet ta them tani të parën, sepse Adem Gashi është një poet i cili ka mbetur në historinë e letërsisë bashkohore shqipe për disa veçanti. Ajo çfarë
e shquan. Këtë poet është fakti se është poeti I cili e ka kuptuar saksisht se poezia ka lindë nga fjala dhe muzika. Dhe te poezia ti e gjejmë edhe fjalën edhe muzikalitetin. Poezia ti përkundër se është kryesisht e shkruar me varg të lirë, ka një muzikalitet të çuditshëm, ka të themi një ritëm të jashtëzakonshëm I cili jep një muzikalitet vargut e ti, fjalës e ti. Dhe kur flas për fjalën poetike, Adem Gashi është një shqiptar I gjuhës të kultivuar, është një autor I cili ka shumë kujdes me fjalën poetike, me fjalën, me përdorimin e saj, me mënyrën se si e ndërton vargu. Është jashtëzakonisht I kujdesshëm në kultivimin e standardit, të gjuhës standarde, të gjuhës letrare. Por po kaq kujdes, në mos edhe kujdes më të shtuar ka te poezia që shkruan në dialekt, në gegrishte. Madje kujtoj se në gegrishte është një prej poetëve I cili e ka njohur me rënj të themi dialektin, geg. Por, Adem Gashi ka dhe krijime poetike edhe në toskrishte. Pra me këto duhet them se ka qenë një njës I jashtëzakonshëm I gjuhës shqipe. Ka pasur një imagjinat të shfrenuar. Por, është edhe poeti që ka ditur të themi ta mbaj në dizgjin fjallin, ta zëtroj fjallin, ta vendos aty ku duhet në varkë. E kujtoj që prej ditëve të para kur ka filluar punën e ti si mësues në fshat, kam pas fat me qenë nxënës I ti, kam pas fat ato frymëzimet e mia, ato shkrimet e mia të para me I marrë në dorë, bati Adem edhe më thonë punoj djali mirë se guxon me punu në këtë drejtim, po të me kam pas edhe kujdestar klase. Mas të nëj, unë jam në mërgim, po kontaktin nuk e kemi unë përkur, e pas mërgimit jemi takua dhe pëthëm prap, ato takimet me te kanë qenë shumë me vlerë që I ruaj vërtet me gjelozi edhe jam I prive legjuar që kam pas fat me u taku me to edhe tre librat e fundit të mi ka redaktua. Pasajte. Qëfar ka qenë si redaktor, për pas që një njësim sugës këtë sartë kjasës, bashkë fratar? Po, pasat dhe mishte shumë I drejt për drejt, ta thonë të direkt në ftyrë ato që ka. Ishte me vlerë, po edhe kritiken e ka pas të drejt për drejt. Redaktimi ti ka qenë, unë kujtoj se e ka redaktua librat e mes pakut, shkronjë, gjitha shkronjë, e ka ditë, po ta përshë edhe në gjumë, e ka ditë qka onë shka punon, edhe më ka thonë edhe tonë, ka qenë shumë I hapur, do të qëtu, qka ke mendua, qëtu nuk është shkruaj drejt, ta kom përmirësuar, do të kom përshtypjen se vërtet jo gjitha fjallë, po gjitha shkronjë e ka përpunua. Babi ka qenë shumë modest edhe nuk e kom ditë autoritetin e tina. Dhe më ka duke mirë qenë respekti që është dhonë, ku mënu që ju jepe qdo prindi. Dhe mënë, kam shku të dajtë, është pritë shumë mirë, kam shku të meqtë shokët, është pritë shumë mirë. Në gjithë rrasë që shkonim, pritë që është të. Më vonë, tu rritë e kuptoja që kjo nuk është e zakonët për ketë njerës, edhe është diçka veçantë, për babin, ose për njerës që kanë autoritet. Unë po e tërgoj vetëm një rast, kur për herë të parë ka qenë I ballavaçim I tillë me sfidën për ta kesh pas ti, pas emrin e tina, në fshat, shkova në fshat edhe njëri për fshatarëve një I mëshuar, dërtë më të mëshuarit në atë ka vdek të ashtindiri, po më të kanë rrugë edhe nuk më njefte mu. Unë I rritëm Prishtin I pa njoftë. Edhe tha, I kuna jeti, thash I Ademit. Për një sekundë nare edhe tha, a edhe në që farki në shpinë. E unë këm pas një gjëpë shkujtë Itali për masë. Edhe thash, kërë në mosh, thash, a kem lëftu me Italina, kura, qëka e prejka. Edhe ai vazhdojnë të shumë, ka qenë ekspresivë në sielje.
A din çfarë kiti më shpinë, unë nuk e di, nuk e di derisa më tha ti e djalja Ademit të ki borra për mua, ka qenë sfida e parë ballavaçumë me diçka të tillë. Mandej i kum po privilegjet. Në këtë rrugë me pas në pop të tillë, shoja shumë për informacioneve. Para privilegjin e parë është për intrigën që ka pas babi. E kom po me gjeneratën, ndoshta unë kam qenë i njohur me shumë informacione para gjeneratës time. Isha aty prezent kur falte me motrë ka qenë letërsi, gjuhë letërsi shqipe në shkollën e mesme, nuk di që kem kapë në librin me dorë. Gjithmonë nuk kanë për bisedave të motrës, kena pas bashkë letërsinë kombëtare, edhe vetëm për bisedave babi me motrën, ja kom dalë shumë mirë. Kështu që ka qenë, për mu ka qenë më e lehtë jeta me emrin e tina, po më duket tash po më është bërë më barë. Sepse po e ndjej hala më fuqishëm, autoritetin e tij mbi mua, edhe shpresoj të mësohem me këtë ndjenjë. Poezia dhe proza e tij janë frymëzuese dhe shprehin ndjenjen e thellë të gjallërisë dhe të humanizmit. Ka qenë poet i cili ka ditur të luaj me fjalën, ka ditur të krijoj figura të jashtëzakonshme poetike. Pra nuk është një poet i cili të themi ka vjel figura poetike, por ka krijuar figura poetike. Është mjeshtër i ndërtimit të kompozitave. Është mjeshtër i jashtëzakonshëm. Është një autor që ka krijuar shumë fjalë të reja, që i ka përsëruar leksikun sipas metodologjisë së krijimit të fjalëve, të sipas rregullave të drejtshkrimit, sipas rregullave, pra është një autor i shumanshëm. Është një autor i cili shquhet për kultivimin e një ndjenje e cila haset në poezinë e tij, posaçërisht poezia e Erosit, por është poeti i cili ka ditur ta kultivoj këtë ndjenjë në kuptimin e asaj se ka ditur deri ku të shkoj, pra ka pas një ndjenjë, dua të them, të emancipuar. Një ndjenjë e cila asnjëherë nuk ka shpërthyer të themi, siç ndodh ndonjëherë te disa poet, deri në një patetizëm. Madje ndonjëherë është poeti i cili ka ditur të abstenojë nga ndjenja, them pra, të krijojë një distancë. Është poeti i cili po kaq fuqishëm, ka ditur ta krijojë edhe të themi poezinë e mendimit, poezinë cerebrale, pra jo vetëm poezinë e ndjenjes. Ka arritur ta shprehë mendimin e tij qoftë nëpërmjet figurave, qoftë ka gjetë mjete shprehëse të cilat në mënyrë të saktë e transmeton mendimin nëpërmjet vargut, por ka raste kur mendimi t'i jap edhe shtresa të reja kuptimore, jap shumë shtresa, jap shumë ngjyrime. Pra vargu i tij, mendimi i tij është polisemantik, është konotativ. Ngre paradigma të ndryshme. E sidomos në këtë rast e kam fjalën për poezinë me motive adetare, për poezinë patriotike. Është po kaq i fuqishëm. Qoftë pra në poezinë Erosit, qoftë në poezinë patriotike, por kjo nuk do të thotë se Ademi nuk ishte edhe një poet ekspresiv, një poet që ka dita ndërtoj edhe poezinë refleksive, poezinë e mendimit. Vitet 90, Ademi shuhet edhe si veprimtari çështjes kombëtare, për arsye se në vitet 82 ai është vërgos pikërisht për shkak të pikpamjes dhe bindjes të tij politike që edhe i ka shfaqur hap tazi, bile është interesant për lidhe prapë me konkurs të rilindjes e patritu qmimin e tretë nëse zgabëj me të regimin nusja mole dhe trimin, ku nësa ishte në bërgë, dhe tëtë. Edhe
atë regim e këmë rujtë shumë dhe vëqmeri, po më ka djek gjatë luftës, ka qenë një regim shumë interesant që rëfen për kryetrimin a zëmbejt Galica dhe të komandantin e qetave të Drenicës. Në vitet 90-a, si bashkëveprimtar me Ademin, kena punu në Drenas, në institucionet paralele që atëherë themeloshin, kemi qenë bashkë në Këshillin Komunal për Kulturë. Dhe pikërisht me ndihmën e Ademit dhe shumë veprimtarëve tjerë, kemi instaluar një manifestim letrar që atëherë quhej Sofra Poetike e Drenicës, që ka pas karakter gjithë kombëtar, vinin për gjitha vise, dhe pse kushtet, rrethonat e veprimet atëherë nuk kanë qenë shumë të lehta, po në diçka që më kalon mbresat e Ademi është që ka qenë shumë bashkëpunues dhe një prej atyre njerëzve që ka ndihmu shumë gjeneratën e rejë. Bilen e takimet e ti shpesh më refente për njerë që vetëm për mes faqet Facebookit i ka pa disa tregime të ti dhe i ka kërku që t'ja dërgoj ma shumë tregime dhe krejt punën e redaktimit një libri për shumë një kryusit rije ka pa pa korfar kompenzimi vetëm nga vëllëneti edhe nga dëshia që ta shtyne krijimtarinë e ti letrare. Ademi një kontribut ma, ka thonë pastaj gjatë kohës lutës, si të mas kur është emru si drejtër i radiotelevizionit atëherë programit sa teritorë që emitojnë të randë, dhe të me vendim të ishë presidentit Rugova, dhe ka bo një pun të shkelqyshme. Po dhe pas lutës ka qenë njëri që vazhdimisht ka thonë kontributin e ti që të dhe lidhën e shkrimtarët Kosovës, kur një mandat ka qenë në kryetarë dhe një mandat kryetarë, pasaj është njëri që për krimtarin e ti letrare është vlerësu lartë nga personalitete të kritikës dhe të letërsis, duke fillu nga Mensur Ahipi, Ibrahim Rëgova, Ramadan Musliv, Emin Kaboshi, Emin Emini, në gjatë regja, mos përmen është një gome e gjere njëre që janë morë me krijimtarinë e ti letrare. Ademi ka botuar 27 tituj të vepra. Ka lënë në dëshkojmë dhe 2 libra me poezi, dhe ka lënë një përmbledhje me tekste të këngëve të cilat i ka kënduar kryesisht Ilir Shaqiri. Ato tekste të këngëve janë për heronjë, për dëshmorë, për njerëz të lavdishëm që edhe kanë dhënë kontribut të madh në historinë dhe kulturën kombëtare shqiptare, por edhe për njerëz të tjerë që kanë qenë të rrirë në fushën e këngëtarisë artistike. Djalit i Dardani, familja, Tina, vajzat, bashkëshortja, mekanizmi disa libra që i kanë pas Ademit të radhitura, disa tjera jenë duke i radhitur tash, po ashtu është duke përgatitur i birit tina dhe përmbledhjen me tekstet. Këngë deri tash ka arritur të gjejë 148 tekste, po janë edhe disa tekste të tjera të cilat Ademi nuk i kishte të futur në libër, sigurisht i ka harruar, se ideja ime dhe ti ka qenë që gjithë ato tekstet këngëve që i ka shkruan për ata njerëz t'i bëjmë bashkë. Jo, 4-5 tekstet këngëve të tjera i kemi gjetur, do t'i përfshijmë edhe në ato. Po, herë pasera e kur bisedoni me ta për tekstet e këngëve të ke, janë bi 180, rrëth 190. Deri t'ashtë të kemi 151 ose 2. Do të përpishmi të gjajt tjertë qoftë në për mjetëmizve ti në rrjetët sociale, në për portale, media online që i ka publikuar, të shuaj mos po e gjenë dhe njerën që se kemi në atë përmledhe. Ademi realisht e ka përmbush atë për punën e vetë prej kryusi, kër i pëtoj atë 27 tituj të veprave, i vere i gati edhe 2 libra të tjerë me poezi, dhe desha t'ja pëtoj edhe dhe ta, por ta jo, thë presa të pëtojmë të kompletin e veprave, dhe prej 30 veprash edhe të përmbylli të krijimtarinë time, artistike, publicistike, shkencore. Nga familja ka marrë drejtën e botimit për kompletin e Ademit, ta është po pres një përkrojnë nga Ministria Kulturës, nëse e përkrojnë, nëse jo, duhet gjajmë një mbështetit tjetër konosë, ose dihisim gjitha shpenzimin nga shtëpia botuës Hërë Magedoni. Është një poet që ka pra shumë veçanti, dhe një ndërto të themi është, ndërato veçanti të themi është edhe mjeshtria e këti autori
për t'i gërshëtuar bashk, për t'bashkjetuar bashk, për të bashkëfrymuar në të njëjtën varg, në të njëjtën poezi. Edhe vargu lirik, dhe ishte poet i pastër lirik, po edhe vargu epik. Pra kjo rallëherë ndodhet haset në poezin bashkohore shqipe. Është një poet i përmasave të jashtëzakonshme, një poet i cili mbase është shkruar nga autorë të ndryshëm, nga studiuar të ndryshëm për krimtarinë e tij letrare, por mbase kujtoj që vlerat e këtij poeti do t'i gjejmë në studimet e brezave që do të vinë. Po të zgjidhë të babi, do t'atë kështë të zgjidhë po këtë mënyrë. Pa vrejtëshëm. Nuk ka qenë njëri që dënë të onën pompozitetet. Edhe për ditë lindje, kërë bërë ndo një organizim. Ose për diçka ka qenë i thjeshtë. Ajde në regullë, është ajde më shkojnë procedura, ajde më nuk e ka dashë këtë pjesë. Edhe ashtu është plecu dëshirë edhe në ikën e ti, na ikën shumë shpejt, i pa pregati, na nuk na përgatiti fare neve. Unë, sinqerisht, tash, tham nuk e komendu hish, kove, si në mos kove të vundi, ka qenë shumë i mirë me shëndet, edhe i mbushën plët me plana me jetën, sa që pa të arruf të mendoja këtë pjesë. Bile, bile, kam pas disa ide që më janë metë në gjysë me ta, dhe të bëja një podcast që të mëse publikoja, po ta kem në arkivin e familjes, ndoshta ta publikoj pas tekte, po unë nuk e mund ta mendoja që është kaq e hershme ikja e tina, edhe në nxuni në befasi. Ademi në kalonin bështajtë madhë, ka posë edhe shumë shkati jap letërsit Shqipe, mund ka met një peng realizimin e interviste me të, e kumë pregatit që në vitin 2021, 33 pyetje për Adem Gashin. Ja kam dërgu, do të abem, ka thonë, në 2022-ën ke pandemija si që të deni, në shregullum shumë qka. Poetët mbesin të gjallë në frymën e popullit të vetë. Shkrimtari Adem Gashi u lindë më 18 tetor të vitit 1953. Ndërsa, ndërroi jetë në moshën 70 vjeçare, më 16 janar të vitit 2024.